është periudha e mbylljes së vitit shkollor dhe e mbrëmjeve të maturës në gjithë Shqipërinë. Për dikë që nuk i njeh mirë zonat rurale të Shqipërisë, teksa shi këto pamje mendon se këta të rinj jetojnë në qytet apo edhe në metropole europiane e jo në një fshat. Por janë të gjithë maturantë të gjimnazit të Rajcës së Librazhdit, fshati të njohur ndërkombëtarisht për vallën dhe kostumet e tij mahnitëse. Festojnë zënës dhe mësues në një odeon shkëlqyes festiv, që gjendet aty pranë fshatit të tyre notolisht, të pashëm, veshur dhe zbukuruar njëri më mirë se tjetri dhe lind pyetja: cilësia e jetës sa dallon nga fshati në qytet sot? Po duhet të ketë më investime për mendimin tim në shkollën dhe kështu të bazohet nëse me qytetin. Çdo gjë që ketë nevojshme për të jetuar, e ke më mirë në fshat. Nuk mund të them që dikush jeton në fshat dhe është ndryshe, dhe ai që jeton në qytet është ndryshe. Absolutisht, nuk mund të them që kultura është mjaft e gjerë, ai që ka kulturë, ai që mëson, ai që merr dije, normale që ecim përpara. Nga fshatat kanë dalë shumë njerëz, të cilët kanë fituar dek më të mira si student apo edhe kanë arritur rezultate më të larta. Kështu që mendoj që është një mendim komplet i gabuar, sepse unë jam nga fshati, por siç e thash më lart, arritjet janë në mundjen e çdo kujt. E mjafton kjo dyshe vajzash që ripërtërin vallën e Rajcës për të përfshirë të tërë në atë që është tradita e tyre, e cila nuk mbetet vetëm për të parë nëpër arkiva, por vijon të jetë mrekullisht zemra e tyre brez pas brezi.